Ja, hallo Arment. Presidente, Herr Silvio. Wir haben uns vor einigen Wochen kennengelernt und erzähl doch mal, wie du auf Met United gestoßen bist, wie du uns kennengelernt hast und wie die Vorbereitung für deine Arbeit in Deutschland bisher gelaufen ist, so aus deiner Erfahrung. Presidente, unë e Met United e kam parë në Facebook dhe kam apliku dhe gjithë shka filloj shumë mirë dhe shumë mirë ramë në kontakt. Pastaj rash në kontakt me Zotri Silvion dhe për një 2 javë e kam bërë intervistën dhe kaloj mirë. Tash kam marë kontratën dhe pres që për deficit bëshajt që të vi dhe të marrë vizën dhe të filloj me punë në Gjermani. Prima. Und könntest du Met United anderen Ja. Kollegen weiterempfehlen? Ja. Unë ju sugjeroj Met United është një firmë e përsosur që mirët me menaxhimin dhe rekrutimin e personelit mjekësor në Gjermani. Ju mund të besoni dhe t'ja filloni me United të punoni dhe bashkëpunoni. Vielen Dank für das Interview. Faleminderit. Mein Derby.